nga Shqipëria, nga vendi i Shqiponjave, bashkë me Kosovën, unë kam pru një dorat për drejtorin e kësaj maratone, në emër të Bashkisë Tiranës, me qënë se në datë një si të torë të vitë kaluar, Zoti Faruk, shale me njërës të vetë, nuk erë të do të në të